si shikon të ardhmen e Lorenzos? Sepse tani ai është në 19 vjeçare, më tej si shihni gjërat? Si mendoni se do të jetë ardhmja e tij? Çfarë të shqetëson ty më shumë? Unë këtu duhet bëj një apel për shtetin, institucionet shtetërore shumë, sepse fëmijët me autizëm, ndoshta dhe pa dashur, dhe me dashje, nuk mund ta vendosun këtë. Ja lëm pak më njan, dhe fati i tyre është lënë më shirt fatit, mendoj unë. Gjëja parë që shteti duhet shikoj për këta fëmijë është mësuesi mbështetës. Një mësues të mbështetës në përshkolla, që ata mos paragjykojnë, që ata të bashkëveprojnë, që ata të bëjnë socializues, të ta ndjekin mësimin normal si gjithë fëmijët e tjerë, pavarësisht se kanë vështirësitë e tyre. Gjëja tjetër dhe shumë kryesore është terapia, që shumë familje shqiptare nuk janë në gjendje ta mbulojnë këtë pagesë, sepse kostot janë shumë të larta. Të paktën shteti duhet të marrë një pjesë të këtyre shpenzimeve në dorë për të siguruar një terapi këtyre fëmijëve, sepse e kanë shumë të nevojshme. Lorenzo sot është 17 vjeç dhe e ka të nevojshme terapinë. Ashtu është. Edhe do ta ketë. Jam shumë e sigurt që do ta ketë edhe në vazhdim. Ndoshta do jetë më mirë, por prapë nevojë për terapi do ketë. Dua të bëj edhe një herë të më falë shumë, po dua bëj edhe një herë këtë thirrje që është bën një projekt pilot në lidhje me kempet e fëmijëve me autizëm. Dhe unë dua ta ngrih shumë këtë pjesë. Në këtë rast kempi pilot ka shumë fëmijë që i hiqet kujdestaria e prindit dhe për këtë mund të them që është e dëmshme, qoftë për prindin dhe qoftë për fëmijën. Fëmia ka nevojë për kujdestar deri në fund. Ashtu si dhe prindi ka nevojë për një pension për jetën, që kur të vi momenti që të pleqërojë qetë. Dhe kjo është një pikë shumë e rëndësishme që duhet të mësojmë. Pastaj, shoqëria, familja dhe arsimi të gjithë bashkë, institucionet, bëhemi bashkë për këta fëmijë që, siç është bërë rasti Lorenzos konkret, që ndjek mësimin online, është socializues, merret me sport, duhet të jemi bashkë për këta fëmijë.